edhe që ka një mbështetje poshtë në bazë, është ai i Berishës, absolutisht. Edhe si thosh ai e dominon, edhe e meriton, më thon drejt, është i veti. Meqenëse. Por që a është kjo gjithë opozita, unë them që jo. Edhe pashë, për të bërë opozit, për të mund e dërama, partijin socialiste, se kjo është roli e opozitës, me thënë drejta. Se është për të bërë një nukull politik fort. Po pra, prandaj po pyes çfarë do bëhet me opozitën. Jo, unë them me opozitën, jo, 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 fort si të mund me Edi Unë po them, bashkimi unë nuk e konceptoj, si që mendojnë disa që, hajde të bashkohemi për qark një njeri ju, jo. Unë gjykoj që kjo kohë ka mbaruar dhe s'ka më vlerë. Asë mbas një njeri, asë mbas dy njerëzve. Ne duhet bashkohemi për qark një platforme. Disa ideve, cilët do t'i respektojmë, do t'i shkruajmë. Kjo është ideja dhe unë, po e përsëris për qindën erë. Opozita shqiptare sot në kushtet konkrete fillon nga e majta progresiste, nga ato intelektualet që nuk i pëlqen më Edi Rama, është normale kjo punë. Vazhdon me partinë demokratike, unë po e quaj, si të thush, nda që tjenë një për dënë, nda që tjenë dy, nda që tjenë bashkë, dhe përfundon me të djathën konservatore shqiptare. Vedëm kjo hargi madhë mund të mboni palën tjetër.